The Deputy Minister. About ambition. Successor. Ambition. Foundation. You. Ambition. Ambition. Me devizën përdrejtësi në bashkojnë vlerat edhe familjare, edhe ideologjike, edhe fetare, në bashkojnë edhe platforma jonë qeverise për të odheqë qeverinë e ashme të Kosovës, por po ashtu në bashkojnë edhe vendosmeria jonë për pas një rrimëkëmbje kombëtare, dhe Levizja për drejtësi ka qenë çdo herë në anën e drejtë të historisë, kam shtetë edhe luftën e drejtë të UÇK-s. Partia Demokratike ofroi alternativë për zgjidhjen e problemit të krizës me Covid në Kosovë, fatkeqësisht 7 herë u dashtë të abuzohet me ndjenjat e qytetarëve, 7 herë u dashtë që të kthehet nga kuvendi dhe politika të tilla, të cilët janë tifoz në kuvendin e Kosovës e jo lojtar të politikës, mendoj se kemi nevoj për një rikthim, kemi nevoj për një rimëkëmbje dhe kemi nevoj për një ndërgjegje të pastër dhe të sinqert dhe të mos jemi tifoz të politikës dhe të partive politike, por të zgjedhim kuadro të cilat do të din të luajnë rolin dhe të kryjnë detyrat të mëdha. Këto detyrat të mëdha dhe këto objektivat të mëdha, Partia Demokratike i ka dëshmuar me kohë, dhe sigurisht që është koha e rrimëkëmbjes, sigurisht që është koha e kthimit të dinitetit të Kosovës edhe në arenën ndërkombëtare.